Familia jon mundësohet nga fabrika e mobileve Graniti, Natura Therapy, Buka Tonus dhe Qumshtoria Vita. Me dashuri, Graniti, Kitchen and Furniture. Ju mundojnë problemet me urinimin e shpesht? Zgjoheni natën 2-3 apo më shumë herë, dhe nga një herë një rrjedhe fort e urinës duket më shumë si një pikim i mërzitshëm ose i dhimbshëm? Mos u dëshpëroni. Bashkohuni me 10 mira përdorues të kënaqur që kanë zgjidhur problemet e tyre të prostatës me ndihmën e Prostatol Complex. Zgjidhja më e mirë, 100% natyrale me 7 përbërës aktiv për zvoglimin e provuar të frekuencës së urinimit, zbrazjen e lehtë dhe pa dhimbje të fshikëzës dhe mbrojtjen e prostatës. Të ushqyerit të shëndetshëm tek personat me diabet mund të jetë një sfide përditshme për shkak se duhet hequr dorë nga shumë lloje të ushqimeve për të mbajtur nën kontroll nivelin e sheqerit në gjak. Fal teknologjisë së patentuar dhe recetës unike të bukës Tonus, personat me diabet mund të shijojnë bukë aromatike dhe të shëndetshme çdo ditë. Buka Tonus nuk përmban miell, por vetëm 100% drithëra të plotë. Është buka e vetme në treg, e cila përgatitet nga kokrat e plota të grurit të mbirë. Buka Tonus përmban oligoelemente, të cilat ndihmojnë në mbrojtjen dhe përmirësimin e shëndetit. Përmban sasi të mëdha hekuri, kalciumi, acidi folik, vitamin B dhe magnez, të cilat janë shumë të rëndësishme në metabolizmin e sheqerit. Përmban dhe vitamin E, i cili është një antioksidant i fuqishëm dhe thelbësor për shëndetin e lëkurës dhe ngadalësimin e plakjes. Buka Tonus është e pasur me fibra dhe proteina, andaj është superiore ndaj bukëve të rafinuara, të përpunuara, siç është buka e bardhë dhe shumë lloje tjera të bukëve të cilat janë të dëmshme për personat me diabet. Me bukën Tonus, ju do të shijoni vaktin tuaj të preferuar, duke jetuar shëndetshëm çdo ditë. Hej, apo do një msafir? Qel, qel, veç pak venin. E ke veç pak qatë gotë? Largo prej rrugës atë pjatë. Bënja venin që aty nga të pitës. Vita Ajran, ta një edhe në pakete 1 litrsh. Me safiri që nuk mungon kur. Mirë si u gjejmë shikues të dashur të Familja Jon, faleminderit shumë që çdo të shtunë dhe të gjelë jeni të bashku me emisionin Familja Jon dhe me televizionin Kanal 10. Ju e dini që çdo weekend kujdesim me që të sjellim temat që ju na keni shkruar dhe personazhet që ju i kërkoni. Sot në emisionin Familja Jon kemi vendosur të flasim për dhunë në familje, sidomos do të ndalemi tek dhuna ndaj grave. 16 ditë aktivizim është aktiviteti i UN Women, por jo vetëm në Kosovë, por kudo në botë është një aktivitet i cili shënohet për të përkrahur gratë dhe fuqizimin e rolin e grave. Duhet të lobojmë shumë në këtë drejtim, edhe më shumë, edhe pse kemi folur shumë në emisione të shumta, në intervista të shumta, në aktivitete të shumta të shoqatave të ndryshme, megjithatë ende ka shumë për të punuar në këtë drejtim, ende kemi shumë raste të grave të dhunuara dhe ende kemi shumë raste që dhuna në familje është prezente. Pikrisht për këtë temë, sot në emisionin Familja Jon do të flasim me mysafirët e mi, të cilët të ftuar janë nga UN Women, është Vlora Tuzi Nushi, shefe e zyrës së UN Women në Kosovë dhe Nita Shala, koordinatore nacionale kundër dhunës. Këto janë dy mysafirët në pjesën e parë për të cilat do të flasim për 16 ditë aktivizim. Ndërkohë, në pjesën e dytë të emisionit Familja Jon do të flasim së bashku me drejtorin e Qendrës për Punë Sociale në Prishtinë, zotrin Vebi Mujku, për gjendjen aktuale të rasteve që
posedojmë në Prishtinë të dhunës në familje, posaçërisht të dhunës ndaj grave. Jo vetëm kaq, kemi rubrikën e shëndritit, kënë kemi sot të ftuar shëndrit. Sot në rubrikën magjike do të kemi një djalosh shumë simpatik, është Muslim Vojvoda, i cili do na tregojë më shumë për talentin e tij që ka, nuk po e zbuloj më tepër, por ja vlen që ta ndiqni dhe besoj që do ju pëlqen. Pa dyshim edhe në rubrikën tonë do të flasim për dhunën në mbar botën se si manifestohet dhe cilat janë ato aktivitete që ndërmirën për ta ndaluar dhunën. Sidomos në këtë periudhë kur po flitet. Ndërkohë inkurajoj të gjithë fëmijët të cilët do na ndjekin që në rubrikën e shëndritit mund të marrin pjesë të gjithë ata fëmijë që kanë një talent dhe që mund të shfaqin diçka për emisionin Familja Jonë dhe për shikuesit e emisionit Familja Jonë. Para se të kalojmë tek mysafirët dhe rubrika tona, është koha t'i falenderojmë bashkëpunëtorët e emisionit Familja Jonë. Po fillojmë nga Natura Terapi, produkte bio të cilat të gjitha janë suplemente natyrale që preferohen dhe rekomandohen nga mjek të shumë. Unë sot do të ndalem tek ky produkt të cilin e kam në dorën time me që jemi në këtë sezon griprash, në këtë sezon ku edhe ari nuk është shumë i pasur dhe imuniteti ynë ndikohet automatikisht. Ky produkt preferohet që të përdoret nga të gjitha moshat për forcim të imunitetit. Pa dyshim që do të ndalim edhe të qumshtorja vita dhe produkti më i ri në treg nga qumshtorja vita është Benevita, një qumsht me shumë benefite që është për zhvillimin e fëmijeve, të rinjeve, shtatzënave, gjithënësve dhe sportistëve të cilët konsumojnë këtë qumsht. Pa dyshim që do të kenë minerale dhe vitamina të shumë ta në organizmin e tyre. Edhe është produkti më i ri i tyre që është Bella Vita po. Që e gjeni në treg me një shije fantastike dhe cilësi të lartë patjetër. Buka Tonus, një bukë e shishme dhe shumë cilësore, e përpunuar me shumë kujdes direkt nga kokra e grurit dhe rekomandohet për të gjitha moshat, rekomandohet për të gjithë personat, sidomos po e specifikoj për personat diabetik të cilët duhet të kujdes të shtuar tek ushqimet që konsumojnë. Buka Tonus me 7 llojet e saj preferohet si një ndër bukët më të shëndetshme në tregun tonë. Pa dyshim edhe arti i komoditetit për të jetuar është fabrika e mobiljeve Graniti, që e ka idejuar edhe e ka paraqitur ashtu siç ti Sara ke kërkuar këtë studio tonë të bukur edhe me shumë klasë dhe modernitet së bashku. Pa dyshim që edhe desha të shtoj që mobiljeria Graniti ofron edhe shumë modele të kërkuara edhe nga ajo që ju vete ideoni në letër, pra vetëm shkoni me ide. Edhe ata e bëjnë realitet. E keni showroomin edhe në Prishtinë, tek rrethi Çaglavicës, edhe në Suarej ku mund të shkoni dhe të shkoni produktet e tyre. Ndërkohë është koha të fillojmë emisionin me rubriken tonë të parë, Visar Sadiku dhe këshillat e tij motivuese se si nuk duhet të dorëzohemi. Ndërkohë mos harroni emisionin gjithmonë e mbyllim me rubriken tonë të rregull nga Poliklinika Endomedika me doktoreshën e Urta, t'i njohim vlerat ushqyese të atyre se çfarë konsumojmë ne. Jepja vetës edhe një mundësi. E di që mundemi me dështu. Dhe se në çdo përpjekje ekziston mundësia që ne të arrijmë atë që duam, apo të bijim aty ku nuk kemi dashur asnjëherë të bijim. E di që në këto rrethana, ne gjendemi përpara një udhkryqe shumë të rëndësishëm në jetë. Mirë po, rrugëtimi vetëm të cilin kemi synuar ta bëjmë, është rrugëtimi i ndjekjes asaj se si kemi paramenduar vetveten dhe aty ku ne dëshirojmë të jemi. Jepja vetës një mundësi për të arritur atë që ke dashur gjithmonë. E di që dhëmb në sërzohemi, e di që është vështirë të ngrihemi përsëri. E di që në shumë sfidat e jetës, ne mund të ballafaqohemi me atë që nuk e kemi menduar më parë. Mirë po, jepja vetës jenë një mundësi tjetër. Sepse so herë që ne bijem, mundësia që të ngrihemi dhe të marrim atë që kemi ndruar, është gjithmonë aty. Prandaj, është shumë e rëndësishme që të mos heqim dorë në këtë luftë, që ta tejkalojmë vetveten, që ta tejkalojmë atë që kemi arritur, që të tejkalojmë sfidat në për të cilat jemi gjendur, dhe që të ngrihemi gjithnjë e më tepër të fuqishëm. Jepja vetës një mundësi që mrekullitë që gjithmonë i ke dashur për vetveten të bëhen të mundshme. Nëse ti ende ke plane, nëse ende ke dëshira, nëse ende ke motivin që të arrish ato, atëherë ti ke çdo gjë. Dhe vetëm duke i kujtuar vetvetes për ato se çka ne kemi tani, ne mund të ngrihemi që të luftojmë, që të ndjekim ato,
deri atëher kur ato të bëhen të dukshme, të qashme, dhe deri atëher kur ato i ndjejmë dhe realisht ne jetojmë. Gjeje paqen me vetveten, sepse paqja gjendet vetëm kur lufta fitohet. Dhe kjo luftë ka të bëjë me luftën e sfidave të cilat ne kemi shtruar përpara vetes, dhe të cilat ne mundohemi që të realizojmë atë. Largoj ato të cilat kanë dalë përpara. Dhe ato që kanë dalë përpara janë sfidat, janë problemet. Dhe zhvendose vëmendjen nga ato vështirësitë që i kemi, duke fokusuar në atë se si mund t'i zgjidhim ato. Sepse aq më tepër mendojmë për zgjidhjen, aq më tepër hapen ura të reja drejt ndërtimit të ëndrave tuaja. Andaj, mos heq dorë, mirë po lufto drejt qëllimit tënd. Sepse duke luftuar drejt, ne japim vetes një mundësi dhe arrim t'i kalojmë shtigjet të cilat i ke misionuar gjithmonë. Të dashur miqtë e emisionit Familja Jone, paralajmërova në fillim të emisionit të gjithë mysafirët dhe temat cilat do t'i trajtojmë dhe rubrikat të cilat do t'na shoqërojnë nga ora 17 deri në ora 18:30 sot në emisionin Familja Jone. E paralajmërova në fillim të emisionit që do të kemi nga UN Women dhe do të flasim pikrisht për aktivitetet e 16 ditë aktivizëm. Fatkesisht, koordinatori nacionale Nita Shala nuk ka mundur të vi sot me ne në emision, por që bashkëpunimi jonë së bashku me familja jonë dhe me institucionin ku ajo punon, është gjithmoni ndërsjallë dhe ne do të kemi informacione edhe tutje, pastaj me aktivitetet që pëndodhin. Por tani me mund studio është zonja Vlora Tuzi, nushi, shefe në UN Women. Mirë se irë dhe zonja Vlora. Mesi gjeta, falim derit për ftesën. Shumë kam knatësi. Falim derit edhe për përkrajën gjatë fësotës, si kur shdo vjetë. Jo mundu edhe këtë vit të përshtatën pak me ngjyra, portokalia është ajo që le identifikon në përshatën e juj, me gjitha të nuk është vetëm tek ngjyra dhe përkraja jonë, me gjithë ju këtë vit ishi fokusur shumë tek rëndësia mediale që une duar të rëkas shumë, sepse media ka rol kësh në se cilin zë që thire dhe zë që ngritet. Kështu që unë përbesoj që kjo ka qenë një ide fantastike e juja për këtë vit. Të fillojmë kështu prej aktiviteteve, kanë fillu tash sa ditë, do të zgjasin deri me 10 dhjetor, çka nuk kupton 16 ditë aktivizëm, sepse në ashtar për ata cilët nuk janë shumë rrjedha, nuk e kanë idenë sakse për çka përflasim. Po pra, 16 ditë aktivizmit është një fushat që tani më shënon 30 vjetorin në mbarë botën, edhe Kosova që në vetë 15 vitet e fundit ka fillu me shënu, është iniciativë në fakt të shoqërisë civile që ka fillu që nga fillimi, por që tash janë bashkangjit kudo në botë, edhe institucionet, edhe donatorët, partner zhvillimor, qytetarët, shkollat e tjera. Në Kosovë, si që thash, ka fillu të shënohet që shumë vite, ne si UN Women, duke që nësemi Agjencioni i Kombeve të Bashkume, e kemi edhe një pjesë e mandatit jonë është edhe koordinimi, përveç në bështetis, do më thonë aspektit normativ teknik, fuqizimit të pozitës e gruas, apo grave dhe vajzave, një komponent, apo një pjesë e mandatit tonë është edhe koordinimi. Në këtë rast, ne që nga viti 2009 e udhëheqim një grup që quhet Grupi për Siguri dhe Barazi Gjinore, ku kryesisht janë anëtar të gjitha institucionet që miren me këtë fushë, duke përfshirë dhe policinë e Kosovës, gjyqësinë, prokurorinë, mbrojtësit e viktimave, pastaj janë disa organizata të grave që janë më aktive në këtë fushë, janë donatorët dhe partnerë ndërkombëtar zhvillimor. Shërben si grup koordinues jo vetëm 16 ditëve të aktivizmit, por për çdo çështje që ka të bëjë me gratë dhe vajzat, ndërsa gjatë 16 ditëve të aktivizmit ky grup rritet. Rritet për arsye se na bashkangjiten shumë partnerë edhe nga niveli lokal, nga qytetet, nga fshatrat, dhe ne e së bashku, duke qenë se sekretariati si temi grupit është në UN Women, e përgatisi një kalendar të aktiviteteve në mënyrë që dhe ju media ta keni më lehtë të ishini gjitha aktivitetet edhe në komuna, duke pas gjitha informatat në detaje dhe të mund t'i përcjellni. E përmend dhe faktin e që jemi fokusu shumë që t'i angazhojmë apo t'i kemi mediat partner në këtë fushat, sepse ju, edhe përmes këti emisioni, jeni në shtëpinë së cilit. Nga njerë në nuk muj me dëpërtu ofër familjeve edhe t'a përqojmë mesazhin ashtu si
si qeni ju. Pra ndaj kemi pas shumë të rëndësishme që mediat në mënyrë sa më korekte të përqojnë mesajën që kemi dasht edhe ne gjatë 16 ditëve të aktivizmit. 16 ditë aktivizmit përveç ngjyrës portokalli, që është një ngjyrë globale, që është shumë shpresëdhënëse pozitive, i ka dhe tema çdo vit, si vjet, për shkak të ndikimit të Covidit të gratë, ne në Kombet Bashkume kemi quajtur pandemi me fytyrë të gruas, apo pandemia në hije, sepse nga të gjitha vlerësimet që janë bënë në teren, gratë janë godit më shumë të si nga aspekti punësimit, dhunës, pasigurisë e tjera. Prandaj, motoja si vjet është End Violence Against Women Now, ose jepi fund dhunës ndaj gruas tani. Ka edhe disa hashtags tjera që janë tradicionale tashme që janë 16 ditë, për të portokalizojmë botën e tjera, por që me të vërtetë si vjetë jemi fokusu që të japim mesazhin e drejtë për të dhënë dhunës ndaj gruas fund tash. Po, duke marrë parasysh që edhe pandemia ka ndikuar, edhe gjendja ekonomike që pandemia ka shkaktuar, ka ndikuar që rastet e dhunës të rriten, dhe nuk janë rastet të cilat janë vetëm duke u vëzhguar, por janë fatkesisht rastet të reja të cilat po lajmërohen. Kjo ka bërë që si vjet kemi edhe më shumë vëmendje sidomos tek dhuna ndaj grave. Po, dhe... Dhuna në familje vazhdo në tjetë prezente. Pikrish, do më thonë, ne e quajmë dhuna në bazë gjinore dhe dhuna në familje. Jemi mundu që bashkë me agjensione tjera të OKB-s që janë në Kosovë, gjithë kohës gjatë pandemisë përveç të japim asistencën e drejtë për drejtë ndim në strehimoreve që të mos jenë pa përgatitura në përgjigjet të nevojave të grave, gjithashtu të masim se si po qëndronë situata në teren. Kemi bërë tri vlerësime të shpejta, ku theks të veçanti është dhënë gruas, jo vetëm nga aspekti dhunës, po për shembull është vërejt që mësë shumë të janë mbyllë bizneset apo bizneset e vogla që janë biznese kryesisht pronare gratë. Vende gratë i kanë humbur më shumë ti vendet e punës. Neve që jemi kohë në një situatë shumë tronë me 14% të grave në tregun aktiv të punës. Mandejne e kom përmend disa herë në përmedia. Vendi punës në brenda familjes, kur kemi qenë të izolun shumë ma letë, ju ka regullu burit me punu online se sa gruz. Do më thonë, gruja përveç stresit, të gjitha obligime dhe familjes, jemi kënë gjithmonë në një farë mënyre në situatë me mbjetu, me bo dhe na punën të cilën e kemi pas për obligime e bo. Pastaj janë shumë pengesa dhe sfida që gratë janë balafaqu gjatë pandemis, duke me theks të veçan në qasjen kër kanë pas nevojë në ndim. Sepse izolimi, kufizimi levizis e tjera kanë diku. Me Ministrinë e Drejtësisë kemi pas komunikim të vazhdushëm në mënyrë që me bo përveç protokollit emergjent edhe strejmorën emergjente. Sepse gjithmonë për strejmorëve ka qenë frika që kushdo që vjen mundet me pas Covidin. Kështu që me njëherë jemi mobilizu me agjensionin për barës higjinore edhe të gjithë partnerët Ministrinë e Drejtësisë drejt për drejt, që të ketë një strehimore emergjente, ku gratë kanë kalu dy javshin e pastaj, apo viktimat e dhunës, dhe pastaj kanë kalu në strehimoret e regullta, dhe si pas protokollit emergjent, gjithë shka ka shku në regull. Janë marrë mjaftë masa, mendoj, daj atyre, të cilat ja u kanë letësu, do më thonë, qasje në ndim. Janë marrë dhe shumë fushuata gjatë pandemisë, për shembull. Ne kemi pas në atë ko kryeministrin, presidentën, të gjithë kanë bërë ftesë që çdo gjë është duke funksionu normal, të mos kenë frikë me u lajmëru, sepse kemi pas të rëndësishme që institucionet që janë përgjegjëse me ofru ndim, me u dhonë besim qytetarëve dhe qytetarëve që të lajmërojnë në rast se ato ndjen të kërcënuara. Po du me undal, kemi shumë aktivitete të cilat po zhvillohen, por po du me undal të një aktivitet të cilin sa po e keni lansu këto ditë, sa ne po flasim, dhe është një prej atyre që letëson jetën shumë personave në veçanti, shumë grave. Po, si rjedhoj e vlerësimeve, si që thash në teren, edhe duke përfshi edhe një vlerësim që e kemi bo, se sa u janë ndiku qasja në shërbimet esencialet grave, të përfshi shërbimet shëndetsore, ligjore tjera, ka dalë që i pari shërbim që është ndërprej me një herë është shërbimet ligjore, papare, apo papages ndaj grave. Edhe tani s'ka mujtë me vazhdua. Edhe normalisht ato kanë qenë
pa shpresa dhe pa ndim nga aspekti ligjor. Prandaj, së bashku me partnerin ton IKD, ne kemi bo, kemi ndimu që ata të zhvillojnë, me qenë sa të apin shërbime juridike falas, të ndërtojnë platformën e parë online që jep ndim juridike falas, quhet platforma juridike. Po, e kam në këto derisa... Ndoshta, kjo është po, një prej platformave që unë thashë jo më befasua dhe unë aqë praktike që është. Do më dhënë, keni disa opcionet komunikimit gjitha janë pa pagesë, të përfshi WhatsApp, Viber, chat. Keni pytje pa fund që mune me bo, por që po, janë përgjets juristët të cilët me njerë 24 do të lajmëronë në dy gjutë nëse ka nevoj edhe për ata që flasin. Lor, para se ta spjegoj mirë platformen, e kishim ndjek një video të shkurt të cilën e keni publikuar dhe në faqen e juaj, që tregon pak a shumë se si mund të kyçemi në këtë platformë dhe pastaj bashkë me Vlorën e sqarojmë edhe detaje tjera. Mirë se vini në platformën online për ndihmë juridike falas në kuadër të Qendrës për ndihmë juridike të Institutit të Kosovës për Drejtësi. Platforma online është krijuar për të plotësuar ofrimin e ndihmës juridike falas në të gjitha fushat ku Qendra për ndihmë juridike IKD-s ofron ndihmë juridike veçanërisht për gratë viktima të dhunës në familje apo të dhunës në baza gjinore. Si ta përdorim platformën online për ndihmë juridike falas të Qendrës për ndihmë juridike të IKD-s? Ju lehtë mund të përdorni platformën online, e cila përmban disa komponenta. Ju mund të përfitoni këshilla dhe ndihmë juridike falas duke na kontaktuar me shkrim ose thirrje në platformat tona online. Programi online i Qendrës për ndihmë juridike të IKD-s, WhatsApp, Viber, Facebook, apo duke na telefonuar në numrin ton pa pagesë. Në platformat online, ju drejt për drejt bisedoni me juristët tanë. Thjesht, na tregoni problemin, shtrëni pyetje dhe juristët do t'ju përgjigjen me këshilla dhe ndihmë juridike konkrete. Për çështje më të lehtë në të drejta tuaja, vizitoni rubrikën Udhëzime Juridike, ku gjeni këshilla dhe formular të gatshëm. Ju mund të plotësoni formularin përkatës me të dhënat lidhur me rastin tuaj dhe ta dorëzoni atë në institucionet përgjegjëse. Ju mund ta vizitoni rubrikën Pyetje dhe Përgjigje, ku juristët e Qendrës për ndihmë juridike falas ju përgjigjen rregullisht pyetjeve më të shpeshta lidhur me situata të ndryshme që individ mund të hasin në kërkim të drejtave të tyre. Për ta ngritur vedijen e qytetarëve rreth të drejtave të njerëzit, vizitoni rubrikën tonë Forum, e cila është e hapur për të gjithë të interesuarit për të ngritur për diskutim tema me interes. Zhvilloni debat konstruktiv, shtroni pyetje, përgjigjeni dhe për secilën temë do të merrni po ashtu përgjigje nga juristët tonë. Në platformën online, gjithashtu do të shfaqen materiale të ndryshme, përmes të cilave do të promovohen të drejtat e njerëzit, në veçanti të drejtat e grupeve të ndjeshme. Platforma online është krijuar për të aleçuar çështjen qytetarëve për të kërkuar dhe realizuar ndihmën juridike falas. Prandaj në këtë drejtim, ne kemi hapur rubrikën Vlerësimi juaj, ku për juve si përdorues mirëpresim vlerësimet dhe sugjerimet për funksionimin dhe avancimin e platformës online. Ne jemi këtu për t'ju aleçuar çështjen në drejtësi. Na vizitoni, ju mirë presim. Pas kësaj video që kemi ndjek Vlora, a mund është me nga të regu pse keni po kash të nevojshme me realizu këtë platformë, duke shumë e lehtë, ma dje shumë e qesh me u kuptu edhe prej femnave që nështëta nuk kanë shumë mundësin teknologi të jenë të qasshme. Po pra, do më dhënë e thash më herët, ne përveç asistencës drejt për drejt, kemi non-stop më tërin kemi bo vlerësime nga perspektiva ndryshme. Një për vlerësimeve që është bo është këtë që me pa sa janë afektu gratë të cilat janë në rrezik për jetë, themi, apo të kërcënuara, sa janë afektu në qasjen e shërbimeve të ndryshme, si shëndetësora, juridike. Dhe një prej shërbimeve që është ndërprej me njerë është shërbimi në ndihmë juridike falas, edhe duhet pas parasysh që edhe gjatë pandemis nga aspekti ekonomik më shumë të janë afektu gratë, të më dhënë shtrit varfria të gratë. Ne kemi mendu që së bashku e thash me partnerin toni këtë, të shikojmë mundësin e ndërtimit të një
platforma online e cila do tjetë lehtë e përdorushme për gratë dhe vajzat, ku ato nga aspektet ndryshme mund të kërkojnë ndihmë juridike. Partneri në fakt unë u befasova për të mirë, kishte dizajnu në mënyrë fantastike, ashtu që ishte shumë praktike për me u përdor, kishte shumë opcione për me pas qasje të avokatët, si për mes WhatsApp-it e pot edhe në database, dhe kjo është në fakt qëllimi, që të jetë sa më i qasëshëm të ato që ka nevojë për ndihmë, dhe ato të cilat fizikisht nuk mujnë me shku themi të pallati drejtësisë apo të ndërtesa, sepse kërkon nga një shpenzime, transport, kjo organizim gratis. Familjar. Kjo është nevojë për pagesë për kyçe ose bile dhe format komplet janë të qasëshme online, udhëzimet si me i plotësu dhe ato mande për cilë në prokuri apo në kudo nga punëtor në platformë. A do të ketë orar kur mund jo, është i qasëshme 24 orë. Është shumë mirë, është në dy gjuhat shqipe dhe sërbisht, e shohin, do më dhe nemi duke mundu me, si them, me informu opinionin, edhe ata do të bëjnë një informim të gjithë mbarshëm, do më në Kosovë për platformën, do të ketë edhe organizimet veçanta, ku do të njoftohen qytetarët si me përdoru, por që edhe ne po mundohemi që përmes juve, mediave, si partner ton kryesor, gjithashtu të informojnë opinionin për këtë platformë që është shumë e lehtë për me u përdoru. Si është duhet në telefon ose në kompjuter ose kudo që jeni, ta shkruani platforma juridike, Falas, jo pa pagesë, platforma juridike Falas, edhe sa po klikone aty, ju hapet faqa, edhe me njëherë një faqa e keni të gjitha opcionet shumë të thjeshtëzuara, e pat ma hirët edhe videon, por për me pas ende më të qartë, ju shkoni në Facebook të faqa e UN Woman, edhe aty keni disa video, disa sharime, disa shkrime, të cilat ju letësojnë edhe më shumë kyqen edhe marrin e kërkesave tuaja, nevoja tuaja në këtë platformë që po bëse janë shumë. Ose tek qendra për ndihmë juridike, qendra për ndihmë juridike. Në Facebook edhe aty, që sepse ata kanë dizajnu dhe është komplet të gjitha informatat i keni aty. Por përveç kësaj platforme që është jashtë zakonisht e nevojshme dhe një mrekulli po themi që ka ndodhur në këto aktivitetet e 16 ditëshit që organizohen kudo në botë, vlen të theksohen edhe për kraja dhe fuqizimi i grave të cilat po e them vetë financohen me punën e tyre punëdore ose çado që bëjnë. Po, pra e tham që gratë janë të afektuara më së shumti nga varfëria dhe gjatë pandemisë, por edhe më herët. Ne jemi mundu që prapë, si kurse është bërë tashmë traditë, që produktet të cilat i përdorim për promovimin e fushatës, në këtë rast kemi pas kapela, maska, jelek, maskat e thashollat, e kje dhe broshin, nga viti kalun të bën kryesisht 100% nga gratë ose të mbjetura të dhunës të familja apo të mbjetura të luftës së fundit në mënyrë që thjesht aq pak sa kemi mundësi të ndihmojmë në fuqizimin ekonomik të tyre. Dim sa është rëndësishme, sepse gati çdo viktimë e dhunës është e papunë. Do të thonë vetë fakti që ajo është e varrur financiarisht nga partneri apo bashkëshorti, në një farë mënyrë ato i detyron me mbet në të njëjtën streme abuzuesin apo dhunuesin. Prandaj qëllimi është që ato të ndihmojmë të pavarësohen financiarisht, që të mund të mbjetojnë. Këto janë dhuratat të cilat i kemi sjellë për televizionin. Për neve. Tregom si e keni parashikuar. Për shembull, nëse unë dëshiroj të porositi maska për komplet stafin tim, po, duhet të drejtohem tek ju? Po, mundeni tek ne, ose për shembull ju, po neve na e ndoshta keni pa nga media sociale, është bashkangjitë edhe Dafina Zeqiri, me kapelen edhe Jelekin, të cilat janë të punuar gjithashtu nga gratë mbijetuara të dhunës seksuale në luftën e fundit, ose mund të na në Deçan, qendra në Deçan, ose mund të na kontaktoni ne dhe ne ju lidhim në mënyrë që t'i bëni porositë, ose drejt për drejt ju japim kontaktet, por më rëndësi është që ato të vazhdojnë, të punojnë dhe të fitojnë nga këto produkte. A mund Flora t'i përmendim disa, pra e di që nuk të kujtohen krejtë, edhe jemi në emision edhe je kon aktive prej mëngjesit, prej aktiviteteve të mëdha, me nxit ka gjithkohon marr në emision, që ne vlerësoj shumë. Disa prej grave
ku mund të kërkojmë në Facebook për shembull ose rrjete sociale që qendra në drenas, qendra në drenas, gjithmonë ku kemi porosit. Kemi këto e kam prej qendrës. Edhe broshat, edhe ndër vite, domethënë gjitha dhuratat që ne i sjellim ose i dërgojnë delegacione apo mysafirëve nga që vijnë nga jashtë, ne i porosisim nga qendra në drenas. I keni strehimorët që janë në Gjakov, në Gjilan, do më thonë 8 strejmorët që janë në Kosovë, dhe i keni qendra, do më thonë Kërëcëtën, Drenasin, e keni 2 Medika Kosova, Medika Gjarkova në Gjarkov. Të gjitha ka një, si them, një disa produkte që ne zakonisht i përdorim dhe i promovojmë punën e tyre me qëllim që të ndihmojnë në fuqizimin ekonomik të tyre. Është shumë rëndësishme të përmendet që reintegrimi ekonomik, do më thonë reintegrimi në shoqëni pas fazës e kalimit në strehimore është një prej sfidave më kryesore që ende nuk është rregulluar institucionalisht në Kosovë. Natyrisht ka shumë projekte, ka shumë partnerë ndërkombëtarë edhe vendorë edhe organizata që ndihmojnë gratë, duke përfshirë edhe strehimorët me trajnime e tjera, por që sipas konventës së Stambollit, e cilën Kosova e ka aprovuar tashmë dhe është pjesë e kushtetutës, kjo duhet të rregullohet në aspektin institucional. Hapat janë duke u ndërmarrë, në mungesë të nitës e kam marrë lehen me ju informu që Ministria e Drejtësisë është të punu intensivisht që në harmoni me konventën e Stambollit, e cila është e posa aprovuar, të rishikohet edhe strategjia kundërdhunës, e cila është në fazën finale tashmë, edhe të rishikohet ligji kundërdhunës, e cili duhet të jetë i harmonizuar. Aty janë disa shtylla që është pra ndalimi, do më thonë gjykimi, trajtimi i drejtë, trajtimi i dhunuzve, do më thonë të ne në Kosovë ende nuk kemi një sistem të trajtimit të dhunuzve, apo rehabilitimit të edhe reintegrimit në shoqëri. Gjitha këto janë duke, tani me duke bërë pjesë të legislaturës në harmoni me konventën. Është punë e madhe, fatmirësisht jemi shumë partnerë edhe organizatat e grave të cilat jemi mobilizu që bashkë me Ministrinë e Drejtësisë të ndihmojmë në mënyrë që edhe Kosova të jetë prapë një shembull i mirë. Mund të them që Kosova edhe gjatë pandemisë, edhe në harmonizim me konventa ndërkombëtare që ndronë mjaftë mirë në krahasim me vende tjera në rajon, sepse pavarësisht se nuk është antare e organizmave të ndryshëm ndërkombëtar, detyrat apo obligime ndërkombëtare në shumicën e rasteve veç me i ka kry apo i ka ndërmarrë me i përmbush. Ndërto është edhe konventa e Stambollit. Mjaft shtetet avancuara në fakt ende nuk e kanë aprovuar, bile ka protesta të cilat vazhdojnë me umbajt, por që në Kosovë ka qenë më lehtë dhe tashmë janë duke harmonizuar të gjitha ligjet me konventën. Që kam galan për shtypje prej motove, sepse kemi parë shumë aktivitetet e shumë të këto ditë, ma dhe ata që ju kanë përcjellur brenda ditës, i kanë parë shumë aktivitetet dhe ju kanë ikur ndoshta të vjetrat, po e themi. Një pjesë që më ka pëlqyer shumë që në shoqërinë tonë fatkeqësisht është aktuale, është që ne nuk dim të ndëgjojmë viktimen, edhe shpesh e gjykojmë, ose nuk dim të ndëgjojmë vetëm kërkesën e nevojën e saj, por gjithmonë japim edhe një mendim shpesh të panevojshëm. Këtu jeni fokusuar shumë gjë dhe për krah, që mund kalon shumë për shtypje. Po, jemi mundu që me i tregu disa storje originalet grave dhe motoja ka qenë besoj viktimës. Po. Kolegët tona kanë dalë në teren, i kanë intervistu disa raste aqë dhimshme që nuk ku mujtë me besu që ka të tila në Kosovë, dhe cilat janë gjetë në asë situatë ku mo askush nuk ju ndimon. Do më dhënë, janë bukë falisht në rrugë, pa asë një ndimë. Edhe kjo ka qenë qëllimi, ndoshta me i treguar ose edhe ma të rona, po thjesht me i bind ata me besu dhe të gjitha ata që hamendsojnë nga një hera dhe supozojnë edhe sjellin skenarët ndryshme tu, me ndu ndoshta është du të kështu, po s'ka bu kështu, po thjesht me i tregu storjet originale të grave dhe me i besu, se pa ju besu edhe pa ndërtu besimin e atyre me institucioneve, na nuk mund të zgjidhim problemin. Jemi fokusu dhe në këtë aspekt, me ndërtu besimin të institucioneve. Ndo është arki pa që partner kryesor joni është policia Kosovës, gjithmonë ka qenë, ne punojmë vazhdimisht në policinë e Kosovës, tani më dhe është përzgjedhë si një prej policive që është duke e zbatu një manual ndërkombëtar për herë të parë Kosova, me UN Women është projekt global. Do më thonë, bashkëpunimi me policinë ka qenë i vazhdueshëm në mënyrë që të ndërtohet
apo të forcohet që ky besimi në. Dhe kjo është në fakt për ne rezultat rritja e raportimeve, nga njerë nuk është veç rritja e raportime, po fitimi besimit në policinë me raportur. Si vjet është 11% më i nalt se njëtën kohës të vitit kalum, po janë shumë faktor që kanë ndiku në rritje. Mu më brengosë mas shumë të vrasje. Të më thonë, në 10 vjetë të fundit i kemi 14 vrasje që ne i quim femicid, e që në Kosovë nuk e përdorim shumë si shpreje, por femicid është shpreje e cila të regon lojet e vrasje që janë veç pse e grua. Të më thonë, vendosë me të vra veç pse e grua, pa mbrojtun, dhe vendosë në atë mënyrë dhe për qatë të quat edhe femicid. Një 14 problem, janë vetëm 4 vitet. Po, edhe krejt kjo, gjithashtu është bo me rrit vëmendjen të qasja jetë të armët që i kemi. Po. Jemi duke po, në rastet të ndryshme e vëzdunës familje, sa është lidhë me pas ose me përdor armë në Kosovë, dhe kjo është mjaft brengose. Pra atë sa kemi kaq shumë armë në dispozicion mrena familjeve, atër ne jemi shumë të brengosur edhe për lehtësin për me vra apo lëndu një gru në mrena familjes. Për vetë 16 ditëve aktiviteteve të shumta që keni organizu, dhe gjatë vitit a keni menduar ndo një plan për të themi reduktimin ose vedisimin që dhuna nuk është mjeti zgjidhjes së problemeve? Po, 16 ditë janë veç simbolika, 16 ditëve, UN Women për të gjithë. Në fakt, unë po flas tani për UN Women, është shtylla kryesore punës, është eliminimi i dhunës ndaj grave, dhe është punë e përditshme me partnerët që bojmë si organizatat e grave, si strehimorët, por edhe drejt për drejt me Ministrinë e Drejtësisë edhe institucionet tjera relevante, por më së shumti me Ministrinë e Drejtësisë, pasi që koordinatorja kundër dhunës në familje dhe dhunës në baza gjinore është zëvendësministra e Ministrisë Drejtësisë. Kemi një bashkëpunim jashtëzakonisht të ngushtë, konsultim të vazhdueshëm, sepse nganjëherë na ndodh që dhe raste drejt për drejt duke u një të lirë kontaktojnë, kështu që ekziston një farë koordinimi, ministria gjithashtu brenda ministrisë e ka grupin ndërministror, por që gjithashtu janë të kyçura në grupin për sigurinë të bazës gjinore, cili është pak më i gjonë se institucionet e Kosovës. Domethënë, e thash edhe më herët, ata konfirmojnë që është punë që bëhet çdo ditë, por që gjatë 16 ditëve, e si vjet sidomos, kanë qenë veç në kalendarin e SGG-s mbi 130 aktivitete që janë organizuar nga në gjithë partnerët edhe në komuna. Po, që po vazhdojnë të ndodhin, kanë deri me datën 10 dhjetor për gjithë ata të cilët dëshirojnë të ndjekin këto aktivitete. Unë thash është një formë shumë e lehtë me u qasë dhe me i pa krejt këto aktivitete, përmes medjave po mundohemi të shpalosim disa detaje, por që s'po mund të sillim ne gjithë aktivitetet e juaja, po i ftojmë gjithë shikuesit që po na ndjekin, sidomos familjarët, jo vetëm gratë, po fokusohem të gratë, por edhe gjitha ta të cilët mendojnë se po ushtrohet dhunë fizike, psikologjike, ekonomike, çfar do lloj dhune në karshi tyre, të informohen më shumë se si mund të dalin prej asaj humnere, po e thëmë, sepse është një humnere gjithë gjendja e viktimeve ku ndodhen. Pikrisht, po e rëtheksoj, mediat janë jashtëzakonisht rëndësishme. Raportimi për rastet e dhunës familje është gjithashtu i ndihshëm nga aspekti gjinor, është gjithashtu shumë i rëndësishëm. Nesër për shembull, me Asociacionin e Gazetarëve të Kosovës, e kemi edhe një diskutim mbi raportimin e ndjeshëm gjinor. Sepse nga njërë pa qëllim, po e thëmë, kur e raportojmë rastet e dhunës familje duke i zbulu të dhënat personale të tyre, ne faktikisht e dëmtojmë rastin gjatë hetimit, pra nda është shumë e rëndësishme që ju si gazetarë dhe të gjithë të keni këtë parasysh këtë aspekt në mënyrë që të mbroni viktime në vazhdimësi, por natërisht duke ngrit alarmin për rastet e dhunës familje. Pra nda dhe kjo është qëllimi jonë që me mediat përveç që të informojmë opinionit, njëkohësisht edhe mediat nëse kanë nevojë për ndihmë në të kuptuarit e rëndësisë së raportimit, të na drejtohen dhe natyrisht ne jemi duke bashkëpunuar në mënyrë që të ofrojmë edhe këtë pjesë të asistencës teknike. Vlorë, faleminderit shumë që ishe sot me neve. Faleminderit Saranda, dhe njëherë shumë sinqerisht për ftesën, e tham edhe më herët, Saranda gjithmonë e kam mbështet fushatën kudo që je. Shpresoj që të shihemi prapë edhe në
fushata tjera. Po, familia joni ka dyrë të hapura çdo herë për gjitha fushatat dhe aktivitetet që janë në të mirë të qytetarëve, e sidomos të grave. Faleminderit shumë edhe një herë, fat taknacin. Pas bisedës me zonjën Florini do të shkojmë ta ndjekim një intervistë që ka ndodhur një aktivitet gjatë javës në klinikën onkologjisë në ÇKUK, Arnisa Osmani, një embietuare kancerit të gjirit, e cila pas shërimit të saj është aktivizuar dhe ka hapur dhe shoqatën e saj Have Hope, për mes të cilës po mundohet me gjitha forcat e saj, mendimin e shumë faktorve tjerë shoqërisë, qoftë prej mjekëve, qoftë prej shoqërisë civile apo edhe investitorëve, që të ndihmojë gratë që kanë tejkaluar kancerin e gjirit. Ne do ta shikojmë këtë intervistë me Arnisën në mes të bisedës tonë, sepse pikërisht me që sot po flasim për dhunën e fokusi kemi gratë, mbi të gjitha ne jemi shumë të lumtur kur dimë që gratë kemi të shëndosha, e sidomos kur janë të shëndosha ato duhet të mbjetojnë dhe të mos durojnë dhunë. Pas Arnisës do të kemi drejtorin e qendrës për punë sociale, zotrin Vebi Mujku, me cilën do të flasim për statistika dhe gjendjen aktuale të vitit të fundit në Prishtinë rreth rasteve të dhunës në familje. Pas jinglës së emisionit, në studio me mua është Arnisa, unë s'po të thëmë zonja Arnisa, jemi pak më shumë shoqe se me të drejtu me formalitet. Faleminderit shumë që jesot me neve, Arnisa. Faleminderit për ftesën. Mirë se ardhë dhe në Prishtinë, edhe unë po gëzohem shumë që je mirë me shëndet, dhe pas emisionit që kemi pas në muajin tetor dhe kemi folur për sfidën tënde me kancerin e gjinit, unë gëzohem shumë që sot jemi të folë për projektet tua. Edhe jemi marrë vesh kështu më duket në atë emision. Kur po thëmë projektet e Arnisës, është Have Hope, identiteti që Arnisa ka kriju dhe ka vendosë për mes Have Hope të vazhdoj rrugtimin të ndihmoj gratë. Tregona pak, pse është Have Hope edhe qka është roli i Have Hope në shoqërinë tonë? Have Hope edhe emrin, pse ja kum lënë organizatës Have Hope ose kam shpresë, është shpresa që mu 3 vjetë më kam bajtë. Ta luftoj kancerin e më në fund edhe fitova. Ne dim se në jetë nuk ka kurfar garance, mirë po tash për tash jam mirë. Gëzohem shumë, Anita. Faleminderit shumë. E tash për tash e fokusu me ju ndihmu grave tjera. Po, ashtu të dhe kam pas piksynimin, do me thonë, në gjatë muajt e torë nuk kam bërë asnjë aktivitet, pra arsye se jam përqëndru për shëndetin tem. Nuk ka qenë në Kosovë, mirë po në vend tjetër, në shtetë tjetër. Pas si që tash jam mirë, filloha të aktivizohem. Gjatë javës kaluar e kemi pas një tem, një aktivitet ose një donacion në Institutin Onkologjik, ku kemi shpërndarë 35 proteza me sytjen edhe 20 paruke. Është numri i vogël, jo i vogël, por është shumë i vogël. Jo që i kemi gëzu, po qaqë shumë në kanë përgëzu e në kanë beku ato gra që unë me njerë jonë këthy në kohën kur unë i kumë pasë që ato momente. Se me të vërtit, ndoshta nuk është asgjë, mirë po është edhe një... është shumë, Arnisa. është shumë, është shumë. 35 sutjena me proteza dhe 20 paruke. Paruke, po. Të cilat kanë qenë përmes shoqatës tuaj donacion nga në LB Banka. Nga në LB Banka. Në bashkëpunim me organizatën tuaj. Po të ndërprej edhe po i drejtohem të gjitha bizneseve që nëse janë duke na parë, të gjitha organizatave, të gjitha personave që financat, gjendjen financiare e kanë të mirë, të mos përtojnë, të kontribojnë në këtë pjesë, përmes organizatave të dhurojnë peruke për gra, sutjena dhe proteza. Grat me kancer të gjirit, përveç smundjes që të i kalonë, përveç sfidave, përveç terapive që kanë edhe anën fizike të tyre që ju pëngonë, por nuk është vetëm mungesa e gjirit ajo që ju pëngonë si pjesë
po e them, që e ndin veten më keq pa një rëngji ose pa dytë, që fatkeqësisht ka dhe shumë gra që preken në të dy gjinjet, por është edhe deformim i boshtit korrizor nëse nuk balancohet mirë pjesa e gjoksit sipër, nëse nuk gaboj, dhe është kushdo që keni vullnet të mirë dhe kushtet të mira financiare, përmes Have Hope të kontriboni dhe të gëzoni edhe tjera gra. 35 është një numër simbolik, një buzëqeshje dhe është ndihmës për to, sepse me të vërtetë ti mundesh më na tregu pak më shumë që nuk është vetëm tek dukja. Nuk është vetëm tek dukja, çdo send është psiqike. Po. Vetën nuk e ndin mirë, pa marë parasysh të nëse tregosh efort, nëse gjithmonë buzëqesh, unë e kombo spaku tim ke pa. Po. Mirë po, ka shumë gra që, mos them shumë, ka gra që bine edhe në depresion. Po. Pra te, si që dhe ceke te, po. Edhe unë ju kisha lutë që spaku sa të mundit të ndimani, që t'ju japim një buzëqeshje, si dhe mos edhe tash janë fesat e fund vitit, të mundohemi, barem spaku, të ju dhurojmë nga një dhurat simbolike, ndoshta për diken nuk janë simbolike, po, mirë po për gratë janë, edhe po, ta ke një buzëqeshje. Ku mund t'ju kontaktojnë Anisa gjitha ta që ndoshta momentalisht dëshrojnë të kontribuojnë? Mund të shruajnë në Have Hope Kosova, okay. Në Facebook, në Instagram njësoj në Have Hope Kosova. Përdo me hap faqen Have Hope. Ke aty numrat të Arnisa, ku mund të kontaktuojnë, apo vetëm mund të shkruajnë përmes Facebookut dhe ti u përgjigjesh pasaj? Është edhe numre. Është edhe numre. Okej, okay, është... Mandej përgjigjemi. Është Have Hope për gjitha ta të cilet momentalisht të ponandjekin. Në këtë faqe, në Facebook dhe Instagram, mjafton të shkruani, Arnisa do t'ju përgjigjës dhe do t'jete gashme të bashkëpunoj përmes edhe klinikës onkologjisë me drejtore në onkologjisë, doktor Ilir Kurtishe, që të identifikojnë gratë të cilat ka nevoj për një parukë, ose gratë të cilat ka nevoj për sutjena ose proteza. Unë po shpresoj, Arnisa, që çdo të shtunë të kemë në emisionet të flasim për një donacion të tillë, me shumë kënaqësi të flasim për gjëra të mira që kthejnë buzëqeshjen e grave. Unë po shpresoj që kameramanët e kanë kop, faqen e Anisës, për fund të kisha lut me u drejtu ka kamera me një mesaj për gjitha gratë që momentalisht po kalojnë luftën e tyre me kancerin e gjirin dhe do të afiton betejen. Beteja gjithmonë fitohet nëse ne vet luftojmë, kemi motiv edhe kemi vullnet. Vullneti vjen nga vetja jonë. Une këto fjallë për i them prej vetës, se vetës i kom dihmu. Bravo. Edhe unë jam shumë e fatë që konsiderohem t'je mikja jo të Arnisa. Që ta shtë. Unë shpresoj që gjitha gra që më nëndjekin të kalon me pak po kash pozitivitet e kancer në gjire dhe gjithmonë të punojmë bashkë me to dhe të flasim për projektet e tyre dhe jo me për smundje. Vetëm shkurt, po, pa tjetër. Një porosi. Nësë, e di që është shumë fjallë e rëndë kancer, kur diagnostifikohen, mirë po, mos mendoni që është fundja, jo, edhe të tuni, që kam ka gjetë, s'ka ma, jo, ka, në fund gjdo tunelit është një dritë, kështu që... Ma djonë me nëjë, edhe më po besej që pajtohësh edhe ti edhe gjitha ata që kanë kalu smundjen e kancerit, që është pikrish kjo smundje që të bon edhe matë fort, edhe tjep edhe më shumë vullnet për me luftu edhe me dashtë jetën. Të bjen men me pas kohë për vetën. Po. Kështu që mos të bjen kanceri me uran men me pas kohë për vetën, por shjojeni jetën sa më shumë. Anis, faleminderit shumë që ishe sot. Shpresoj të ju kemi prapë të flasim për projekte tilla. Gjithsesi. Have Hope Kosova e gjeni në Facebook. Ne do të shkojmë me intervistën tonë të radhe, zotrin Vebi Mujku nga Qendra për Punë Sociale.
E tani jemi te pjesa e dytë e debatit, unë e thash qysh në fillim të emisionit që emisionin e kemi ndarë në dy pjesë, përveç bashkëbiseduseve që pata më herët e paralajmërova që në pjesën e dytë do të kemi zotrin Vebim Ujku, drejtor i qendrës për punë sociale, me cilin do të bisedojmë më shumë për gjendjen aktuale në këtë qendër të Prishtinës. Mirëseerdhe zotrin Ujku. Faleminderit për pjesën, mirë se u gjeta. Kam kënaqësinë me ju pas në emision. Ne bashkëbiseduam pak më herët edhe me UN Women edhe i pam aktivitete të cilat po zhvillohen, por ne po flasim një realitet që cilën gjindemi, po fokusohemi te krye qyteti dhe Prishtina gjatë këtij viti ende po vazhdon të përballet me dhunën në familje. Po është e vërtet që gjatë këtij muaji, gjatë këtij 16 ditorit të aktivizmit aktivizohen shumë organizata pa. jo qeveritare, asambleist, deputet dhe pothuajse gjithë shteti ngritet në këmbë që ta sensibilizojë opinionin që është diçka jashtëzakonisht e mirë. Mirpo sa i përket dhunës së familje për institucionit, për ngavje dhon është 365 ditë një pjesë aktivizmit të cilën ne e bëjmë. Kjo fatkeqësisht në secilin emision që po debatojmë, po mendojmë me shpresë që do të bëhet situata pak më mirë, po fatkeqësisht në secilin emision po duhet të sjellim informata që gjendja është vetë duke u përkeqësuar. A ka rritje të rasteve? Po, ka rritje të rasteve, ka rritje jashtëzakonisht të madhe të rasteve të raportuara, sepse është edhe një element shumë i rëndësishëm që ka dhe një numër të rasteve që nuk raportohen fare. Mirë po, sa i përket rasteve të raportume, vetëm Prishtina, gjatë këti 10 mujoshit të parë, po themi ashtu, i ka dikon 177 raste të raportume, vetëm të rasteve të rritura, ku janë të përfshirë rreth 280 fëmijë. Dhe presim që deri në fund vitit, sepse vetë nëntori pothuajse se veç kaloi, tash deri sa të përpilojmë raportin dhe dhjetori dhe numri 200 të kalon. Komunën e Prishtinës që është një shqetësim shumë i madh, sepse nëse krahasojmë ndër vite, kur dikon 2013, 14, 40 raste, 60, 70, 80, përqindja është shumë vazhdimisht duke u rrit. A është ajo në raste të reja të gjitha, ajo në raste të cilat jeni kanë duke i vëzhgu? Po pothuajse 90% të rasteve janë të reja, kurse 10% vazhdimisht janë recidivizëm, ato të cilat përsëriten, ato janë edhe pothuajse shumë atrona, sepse një dhunë që përsëritet vazhdimisht edhe për neve është jo shumë e shpjegume, për shkak se me legislacionin aktual në fuqi dhuna familje është vepër penale, pa marrë parasysh se cilin lloj dhe na nuk po ndërmjetësojmë, nuk po merrem me ndërmjetësim dhe me bashkinë familje për shkak se nuk na lejon as kodi penal, mirë po vetë familjarët po bashkohen në forma të ndryshme, duke ndoshta rënë lajtitje apo duke u mashtruar se dhuna nuk do ndodhë më, mirë po ajo po ndodh vazhdimisht edhe po përsëritet pas disa javëve, muajve. Mirë po janë edhe shumë faktorë të cilët po ndikojnë tim drejtën, thash sepse ne çdo herë po thirrëmi rreth gjendjes ekonomike, pandemia, është e vërtetë që krejt po ndikojnë deri në mos, po rastet të cilat po ndodhin thjesht nuk janë raste të cilat janë faktorë ekonomik në pyetje. Por? Janë shumë rrethana tjera, shumë faktorë tjerë. Çka ndikon më shumë? Përdorimi i substancave narkotike është në rritje jashtëzakonisht të madhe, sidomos tek fëmijët, sidomos tek të rritë. Përdorimi i alkoolit është në rritje, po ashtu në përdorim. Dhe dhuna në familje po thuj se tash ka kaluat për masën e dhunës familje në baza gjinore. Sepse se tash raste po kemi jashtëzakonisht shumë mbrenda familjes, dhunë mbrenda familje në mes fëmijëve, fëmijëve prindve, prindve fëmijëve, gjyshërve, pra është një diçka e re e cila po ndodh, sepse dhuna familje në mes bashkëshortëve është më e menaxhueshme për gjithë neve, sepse është faktori i fëmijës që shpesh e relakson edhe raportet. Mirë, po tash kemi në një situatë kur kemi fëmijët mes vete, për arsye të ndryshme, qoftë që nuk ka mjetet mjaftueshme për blerjen e substancave narkotike, qoftë përdorimi alkooli, qoftë edhe gjëra të tjera me të cilat sot rinia po merret dhe prindërit në pamundësi që të plotësojnë gjithë nevojat e tyre, po ndodh edhe dhuna edhe fizike, po edhe forma tjera të dhunës. E përmende fëmijët ndaj prindërve, ka raste të tilla shumë? Po ka raste, fatkeqësisht ka raste të tilla shumë. Dhe ato gra, zakonisht ato nanat të cilat janë viktimizume, ma te e përse babalart, edhe pse ka dhe babalart, janë një gjendje shumë të rëndë, edhe është shumë afshtirë menaxhimi këtyne rasteve. Mirë po vjen të theksohet që muajt e fundit jemi të përballë edhe me një kategori të re. E kemi edhe pjesëtarë të komunitetit LGBT+, të cilët po shfaqet dhuna edhe ndaj tyre brenda familjes, është problem akceptimi tyre mbrenda familjeve tona tash për tash dhe ne jemi duke përballë edhe me këtë kategori
Kështu që jem të detyruar që të bëjmë diçka rreth legjislacionit, rreth procedurave, standardeve, kriterieve për trajtimin, sepse me thonë drejtën na mungojnë përvoja. Në gjithë Kosovën edhe Prishtinës na mungon përvoja për trajtimin e kësaj kategorie dhe kemi nevojë tash që të zhvillojmë diçka të re dhe të shohim se çka do të mund të bëjmë. Një që komunë e Prishtinës kemi para pa që gjatë vitit të ardhshëm veç të filloj ndërtimi i një qendre, i një strehimore për personat e komunitetit LGBT. Mirë pa, do të merë një kohë deri sa do të ndërtohet, po prapë se prapë kemi vlerësuar që është si prioritet, për shkak se duhet me pas një qasje ndoshta pak më ndryshme. Ndaj këtyre po ndodh una nga familjarët e tyre, apo shoqëria në përgjithësi? Nga familjarë, mirë po duke mos abstrahua dhe rrethin. Edhe rrethin. Po, dhe rrethin, mirë po ka dhe mrena familjes, kështu që është një situatë pak më e komplikuar një fasë. Në ligj nuk ka ndonjë nën që fol diçka për ta. Po ligji vetë parashet që duhet të ofrojmë shërbime, mirë po përcaktimi procedurave jo, kriterëve jo, kështu që ne jemi detyruar që të sensibilizojmë pak edhe politikbërësit, edhe bashkarisht punojmë sepse normal politikbërësit shumë herë nuk i kanë këto informata që se si marrin për ato. Edhe për juve është rrezik kjo se lëmë. Patjetër, kështu që ne kemi bërë disa shkresa, ju kemi drejtuar edhe po presim tash fillojmë një bashkëpunim edhe me nivelin politikbërës, bashkarisht ulme edhe të dizajnojmë diçka për ofrim këtyre shërbime, duke mos e përjashtuar asnjëherë edhe civile, sepse kem shumë organizata jo qeveritare të cilat e kanë një staf profesionalisht përgatitur, kanë një përvojë dhe neve na nevojitet edhe përvoja tyre. Po kthena te rastet prapë me që i përmende, në atë numër, në atë shifër të statistikave që i përmende, a përfshihen të gjitha këto lloje të dhunës që i përmende apo po, na kryesisht i ndajmë për nevojat tona. I ndajmë paka shumë se çfarë lloje të dhunës është mirë, por në përgjithësi të gjitha këto binë në radhën e dhunës në familje, brenda familjes, ajo që ka ndodhur brenda një kulmi prej anëtarëve të familjes të cilët jetojnë. Tash është shumë e rëndësishme të përmendem se kemi pas ankesa në vazhdimsi edhe kemi krejt sepse shumica e grave për shkak të pa fuqisë së tyre ekonomike, domethënë mungesa e fuqizimit gruas, ka ndikuar që shumë gra të mos kenë mundësi të qëndrojnë në shtëpinë ku kanë qenë me burrin, në familje të mos pranohen dhe të mbesin për një kohë të gjatë, ndoshta edhe në strehimore apo dikun tjetër, apo të detyrohen që të marrin një punë, të kalojnë ndoshta edhe në prostitucion dhe trafikim për të realizuar një tardhë. Dhe ne kemi menduar, si Komuni Prishtinës, që duhet të bëjmë diçka në këtë drejtim. Kemi përgatitur një marrëveshje, e kemi nënshkruar javën e kaluar dhe kemi planifikuar që të fillojmë gradualisht me ofrimin e shërbimeve të banimit social dikon për 10 viktima mbrenda vitit. Pra kemi para pa një fond. Në një qendër do të qëndrojnë? Jo, ato do të jenë banesa me qira, ne do të ambulojmë qiran, në një shumë të caktuar me dikon rreth 250 euro në muaj. Një qira do të përkrojmë familjen me një kupon për ushqim rreth 150 euro dhe varësisht prej numrit të fëmijëve, mirë po deri në 2 fëmijë do t'i përkrojmë plus ka 50 euro, jo se shkon dikon deri në 500 euro do të shkon vlera e përkrojes së një viktime dhunës familje. Kjo do të jetë një përkroje për 6 muaj me mundësi të vazhdimi deri në 24 muaj, deri në 2 vjet në rast se nuk bën bëjnë zgjidhje. Ideja është që të gjejmë dikon o faktikisht të angazhohen edhe vetë viktimat që pas qëndrimit një kohë të caktuar në strehimore të gjejnë një banesë me qira, dikun ku është afër shkollës, afër institucionit policisë, diku është kusht më sigurt, sa më larg kryesit të veprës dhunës familje dhe të vazhdoj aktivitetin e pavarur. Atëherë do ta ketë mundësinë më të madhe që edhe të gjejë një punë, sepse ne i orientojmë zakonisht edhe në qendrat e aftësimit profesional, këto gradë në çfarë më fal një zanat, me përgatitje me një diplomë apo diçka ngjashëm. Dhe kur ne e zhvillojmë planin individual, për secilin viktim në pjesë e planit individual punës është edhe kjo pjesa e angazhimit në ngritjen e kapaciteteve të punësimit. Po për momentin si po trajtohen këto gratë, të cilat fatkeqësisht e përmendet edhe më herët, ka pas raste kur është tentuar të rikthehen në familje, kanë provuar edhe një herë, kanë ndodhur dhuna disa herë në të njëjtin person shtruar nga bashorti për shembull, më që po flasim më shumë tek gratë. Momentalisht si është gjendja e grave, të cilat ushtrohet dhunë nga bashkëshortet e tyre? Po, për momentin unë mendoj që ligji pak ne ka kufizu edhe pse ndoshta për neve është një lehtësim, për shkak se nuk po merrem me ndërmjetësim. Mirë, po janë disa raste të cilat
deklarohen dhunë familje, pa. Pas një kohë kur tërheket padia, nga vet viktima tërheket, dhe thotë se nuk ka qenë ashtu, dhe ne jemi të privum në ndërmjetësem, edhe në përqjellën e rastit. Ne vërmi vetëm me një nënën, mirë, po shumicën e rasteve ne e marrëm vesh nga vet ato, pas një komunikimit, sepse nuk kemë se si të përqjellën, për shkak se edhe nuk kemi ndërmjetësu, mirë, po përqjellën vetëm viktimin e cila është lajmëruar, edhe jemi në kontakt edhe me shkollën, sa po vjen fëmija në shkollë apo jo. Mirë po, të më drejtë ne si institucion, si qendër për punë sociale në një situatë të e për të rënduar, edhe kjo është një shqetësim, tash për tash është gjithë kolegëve të mi, jo vetëm Prishtinë, po Prishtina, sidomos si epicendër, është një situatë rënd me numërin e stafit. Jemi në krizë të madhe me numër stafit, sepse kemi një staf jashtëzakonisht të pakt në numër. Sa është numër? Sepse numri momentalisht dikun është 14 punëtorë social për krejtë Prishtinë. Dhe ne dikun jemi me një standard, kisha me thonë ashtu katastrofal, sepse dikun një punëtorë social për 25.000 dhe 28.000 banor, që nuk e plotëson as për së ofrë me një kriterë. Dhe tash së fundi kishëm edhe një takim me disa kolegë të qanëra për punë sociale, Shkup, Beograd, Zagreb, dhe në cilën qendër aty ishtë numri dikun në 3.000 banor. Një punëtor social në 3.000 banor në qendër për punë sociale. Dhe Prishtinës si nevojitën dikun tash të ketë minimum 120 punëtorë social për të arritë që të ofrej shërbime, sepse ne nuk e kemi vetëm dhunën familje, kemi edhe 70 kategori tjera, dhe shumë për raseve po mbesin pa u trajtu fare, po. Për shkak të numrit të pamjaftueshëm të stafit. Këta 14 veta staf, janë ata që janë zyra, apo përfshirë edhe terrenet? Gjithë stafi është 14, edhe punëtorët kujdestarë, të cilët kujdestarojnë 24 orë, sepse ne kujdestarojmë edhe gjatë 24 orë. Po kjo është fatkesia që Komuna e Prishtinës për këto vite ka përcjellë në vazhdim, që asnjëherë nuk e ka mbuluar qendrën për punë sociale me staf, nuk është marrë asnjëherë me qendrën për punë sociale drejt për drejt në ngritjen e kapaciteteve të stafit edhe ngritjen e numrit krahas rasteve. Ne nëse marrim vetëm një paralele, dikon vitin 2013 kemi pas 22 punëtorë social, kemi pas 14 raste të dhunës familje. Sot i kemi 14 punëtorë social, kurse numri raste të dhunës është 200. Pra në vend se të dyfishojmë, trefishojmë numrin e punëtorëve social. Në anën tjetër edhe viktima tash përfshija dhe gratë dhe burrat, fatkeqësisht, i kemi edhe numër të madhë të grave abuzuese dhe të alkoolit dhe substancave, jena në vazhdimësi edhe të sulmum, edhe në çdo ditë po përballem edhe me sulme edhe fizike edhe me ofendime edhe me sharje. Ndoshta kanë herë edhe me drejt sepse na nuk po mund të arrim të mbulojmë gjitha rastet. Mirë po, ato raste që i trajtojmë në mënyrën më të mirë të mundshme, po ne e dimë që do të më pas staf shumë më tepër për me arrit me mbulu. Dhe stafi aktual i cili është duke punuar në qendër për punë sociale, po thuaj se është i djegt komplet, është i amortizuar dhe nuk po arrin, asesë nuk po arrin që të dalim në krye. Dhe shumë jam duke menduar se cilë do të jenë hapat konkret. Po presim që me qeverisin e re të ketë disa ndryshime. A ka diçka të afër që do? Po do të ketë disa ndryshime, sepse me të vërtet në situatën të cilën jemi, do të pamundsohet puna në qendër për punë sociale, në qoftë se nuk rritet stafi në mënyrë urgjente. A ka ndonjë psikolog në këtë 14? Jo, fatkeqësisht nuk kemi asnjë psikolog të punësuar, kemi vetëm zyrtar të shërbimeve sociale me paga të cilat janë të nivelit më të ulët dhe nuk e di se deri kur do të vazhdojmë kështu të punojmë. Mirë, po për shikues është shumë e rëndësishme të dinë, sepse edhe kur ka vërejtje ndaj qendrës për punë sociale që nuk janë të pakta, janë vërejtje të jashtëzakonisht të mëdha, duhet ta dinë që ne përballemi me një staf shumë të vogël, një staf të reduktuar të punëtorëve të cilët ofrojnë shërbime sociale. Dhe ne aty nuk jemi për vete, ne aty jemi për qytetarë. Kështu që duhet ta dinë, sicili edhe kryetari i komunës, edhe drejtori politik, edhe politikë bashkë, edhe qeveria, duhet ta dinë që kur zhvillon politika, strategji, rregullore, udhëzime, ato dikush duhet të mbulojë ato shërbime. Ato nuk mbulohen vetvetiu. Dhe ne po përballemi në një farë forme shumë herë me kritika për organizatave shoqërisë civile, prej mediumeve, prej qytetarëve, prej të gjitha anëve, dhe asnjë nuk e kemi një dikon i cili na del në krah, edhe na përkra, thjesht sepse na në çopse nuk investojmë në nivelin lokal aty ku duhet të besoj që këto shërbime sociale mund shkojnë edhe drejt shkatrimit. E institucioni vetëm i mandatuar për ofrim shërbime sociale është qendra për punë sociale. Gjitha organizatat edhe partnerët tjerë, të cilat merren na përkrahin, na ndihmojnë, kryejnë punë jashtëzakonisht të madhe, mirë po në fund ditës qendra për punë sociale e ka të gjithë përgjegjësinë, sepse ne jemi ata të cilët reagojnë në secilin rast të dhunës familje. Prej momentit të parë
kur rasti paraqitet në polici, e deri sa të përfundon rasti, sepse një përqindje e madhe tyre përfundojnë edhe me shkurëzim, me besim fëmijëve, me pjesëmarrje në gjykata, me realizim kontaktimeve. Dhe është përshqetësim përmendja që vetëm në qendër për punë sociale mbrana një vitit tash realizohen 1300 kontaktime mes prenderve të ndarë apo në proces të ndarës dhe shkurëzimit. 1300 kontaktime, një deri në 2 orë, është një punë tepër voluminoze që llabohet në qendër për punë sociale. Me nuk është saktë drejt, është dorë të paktën 14 psikologë, me që një vetëm 14 staf të cilët asë një psikolog nuk është atë, por kjo është nuk është në dorën tënde, na shpresojmë që shumë shpejt do ndryshohet ky fenomen. Po më la përshtypje, po të kthej pak te fillimi i bisedës, kur e përmende atë planin e mirë që e pas këtë për nonat vetushqyse, të cilat do të mirëmbohen, menaxhohen ose financohen nga qendra për punë sociale 6 deri në vit, për shembull 6 muaj, në rast se ajo non vendos me ndru vend banimin, shkon fushë Kosovës ose ku ta diun, a e përcjell qendra për punë sociale e komunës tjetër, a mbetet nën menaxhim të qendrës për punë sociale të Prishtinës? Jo, fatkeqësisht ne tani për tani planifikimi e kemi bërë vetëm për viktimat, të cilat janë të komunës së Prishtinës. Po nëse ndron gjatë procesit. Në çfarë është viktimë? Po viktima. Edhe familje nga komuna e Prishtinës dhe vendos që për një periudhë për shkak të afërsisë fizike dhe mosive të shkojnë në një komunë tjetër, na do ta vazhdojmë përkrahjen, nuk e ndërprim. Okej. Jo, nuk do ta ndërprim. Se përmendet që nëse gjen punë ose ndron vend banim, po, nëse ndryshon rrethonat po sepse ne kemi nevojë me ndërprë. Po, po. Edhe me përkrahje në nën tjetër sepse numri nënave që kanë nevojë është zakonisht i madh, kështu që ne mendojmë. Mirë, po ne kemi menduar që ky le të jetë një model, sepse Prishtina si kryeshtet do të jetë në model edhe për qytete tjera, me cilën shpresojmë që do të vazhdon edhe me komuna tjera. Prandaj këtë përgjegjësi për me vendosë se cila non do të përkrahet e kemi lënë pikërisht në qendrën për punë sociale dhe në mekanizmin koordinues kundërdhunës familje, sepse pjesë e mekanizmit koordinues kundërdhunës familje janë edhe institucionet tjera, edhe policia, edhe mbrojtja e viktimave, edhe strehimoret, edhe drejtoria e arsimit të shëndetësisë dhe gjithë të tjerë, dhe kur e vendosëm do të jetë një vendim i përbashkët e gjithë neve dhe do ta vlerësojmë sepse ose ne themi kemi 200 raste, ne nuk mund të mbulojmë gjitha 200, po do të zgjidhim me prioritet. Cilla me të vërtetë është më prioritet edhe vazhdojmë. Pastaj me rritjen e kapaciteteve edhe financave besoj që ky projekt mund të zhurohet edhe më tutje. Edhe një pyetje të fundit e kam zoti Mujko, a janë vendosur gruat të paraqesin, të raportojnë dhunën që ushtrohen ndaj tyre, qoftë edhe dhunë psikologjike, se s'po flasim më edhe për dhunën fizike që është ende shumë e shprehur në vendin tonë. Po ka një vetësim madh, edhe janë duke paraqitur edhe rastet e dhunës psikologjike, ne kemi edhe disa bashkëpunim edhe me disa organizata, kemi disa linja të hapura, kemi edhe telefonin ku kujdestar tonin, dhe po paraqiten edhe ato raste dhe po merrem me gjitha këto raste. Tash ne dimë që edhe dhuna psikologjike, dhuna ekonomike, si dhuna fizike dhe seksuale është vepër penale sipas kodit penal, dhe po paraqiten edhe gjitha këto raste dhe ne po duhet të merrem me gjitha këto raste, edhe pse kemi mungesë të psikologëve, aty kryesisht ka nevojë intervenimi psikologëve, mirë po shpesh edhe me bashkëpunim me partnerët tonë edhe me disa organizata që na ofrohen, bashkë me to po arrim që të ndihmojmë. Po, a mund të na thuash numrat ku mund drejtohen gjithë ato gratë cilat ndoshta e kanë të nevojshme të paraqesin një rast ose një dhunë që ushtron ndaj tyre? Po, secili i rasti dhunës familje. Po folim për rrugën institucionale, duhet të paraqitet në polici fillimisht. Fillimisht polici. Po, në polici informatat janë konfidenciale, pastaj policia më njëherë e vlerëson dhe ne kemi një punëtor kujdestar 24 ora, ata na ftojnë neve dhe ne intervenojmë. Për shkak se na fillimisht duhet të sigurohemi për sigurinë e secilës viktimë, të cilën e bën policia, pastaj ne më njëherë intervenojmë me minuta, çështje minuta që ne intervenojmë dhe jemi bashkë aty me policinë për me vlerësuar rrethana se çfarë hapa do të ndërmirren tutje. Mirpo çdo herë kishën kurajë të gjallë që thirrën e parë ta kenë në policinë e Kosovës. Po çka nëse orientohemi fillimisht tek qendra për punë sociale, ju e thirrni vet policinë? Patjetër, patjetër, sepse secili rast duhet të evidentohet, sepse ne asnjëherë nuk e dimë se cilla është shkalla e rrezikut ose vlerësimi i rrezikut. Më mirë bëjmë këto bashkarisht me policinë dhe sigurohemi në herë të sigurojmë viktimën, pastaj hapa tjerë gradualisht. Keni bashkëpunim të mirë me policinë? Ja, zakonisht mirë. Gjithmonë kanë treguar gatishmëri, jo vetëm komunën e Prishtinës. Ja, zakonisht mirë me polici kalojmë, ja, zakonisht mirë kanë çase të kuën edhe ata dhe ne si Prishtinë kemi siguruar për punëtorët tonë të cilët janë në kujdestar, që edhe shërbimet e takseve që mos të vonohen, të jenë sa më afër, sa më shpejt jenë në stacion posa tëftohen. Po. Zotin Mujkë, faleminderit shumë që ke gjetë kohë martë na. Faleminderit shumë, kënaqësi. Unë shpresoj që shumë shpejt ju kemi studio dhe të flasim për këtë projektin i cili po tingëllon si shumë human dhe shumë i nevojshëm.
Po besoj që edhe për neve do të jetë një sfidë, besoj që 6 muaj të parë të vitit ashtëm do të jenë sfidë dhe besoj që gjatë hapave mund të kemi edhe gabime, mirë, por do t'i përmirësojmë. Gjithë njerëz jemi dhe gabojmë, gabimet janë për njerëz. Faleminderit shumë edhe një herë. Ishte zoti Mujku, Vebi Mujku nga Qendra për Punë Sociale në Prishtinë, me cilën kemi biseduar për të dhënat që fatkesisht janë shqetësuese dhe në rritje, janë mbi 200 raste dhunës në familje të cilat po ndodhin. Ne po vazhdojmë rubrikat tona tjera të Familja Jonë. E pas bisedes me mysafirët tonë të cilët i kemi ndarë në dy pjesë, është koha për rubriken me gazetarin tonë Shëndrit Lumi, i cili kujdeset që të sjellë të gjitha studimet e fundit. Shëndrit, edhe një herë mirë se po takohemi. Se po takohemi, padyshim që ne si portal punojmë gjithmonë që të sjellim të rejat e fundit nga bota dhe vendi edhe më gjerë. Por shqyqyr që punoni më Shëndrit. Shqyqyr që punaj e punë. Jo, mundohemi të përshtatim të dhënat me atë temë të cilën ne diskutojmë këtu edhe ta trajtojmë aq mirë që kemi zakon kështu deri në fund. Do të flasim pra për dhunën dhe aktivitetet apo aktivitetet ndërgjegjësuese mbi dhunën se si manifestohen, po them kështu, në botën e jashtme, në përbot, po themi. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, zakonisht në këtë muaj, ndërmiren organizata jo qeveritare, po dhe qeveritare, si në Kosovë, merren me mbulueshmërinë e shpërndarjes së informimit të sakt dhe asaj se çfarë mund të pasoj nëse ne mund të jemi të sprovuar nga dhuna, ose ne psojmë dhunë, ose ne realizojmë dhunë. Pra, disa pika të shkurtra, unë t'i përmend këtu. E para është se nëse një çift bëjnë dhunë ndaj fëmijëve, apo nuk janë të padrejtë në jetesën e fëmijëve, apo i kufizojnë atë shumë fëmijët, atëherë shteti do t'i marrë në umbrellën e vetë fëmijët. Nëse ajo raportohet qoftë edhe nga një i mitur, edhe mund të dokumentohet si një dhunë ndaj fëmijëve dhe i merë shteti në umbrellë. Tjetra në qift, dhuna në qift, pra dhunë mes dy qifteve, mundet me qenë se qoftë edhe ajo ekonomike që përmend më herët edhe gjithë shka tjetër, mundet psikologjike, verbale, fizike. Sidomos fizike, pëndalim të dhuna fizike, ku kjo është një pjesë shumë interesante që mund të përfundojnë edhe me një burgim shumë të gjatë, përshka këse dhuna ka marrë një nivel tjetër në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, dhe po cilësot si një akt që mund të sjell fatalitetet të ndryshme. Jo vetëm nga ana e shëndetit mendor, por mund të sjellin edhe anë të tjera të dëmshme sa i përket shëndetit mental. Një dënim në një ligjit tillë do duhet të funksiononte edhe në Kosovë. Dim rastet e fundit të dhunës, sidomos ato që kanë përfunduar me fatalitet, gratë të cilat janë mbyt nga bashortet e tyre, dënimin e kanë jo shumë të lartë atë sa e meritojnë, duke ditë që kanë marrë jetën. Në Kosovë fatkeqësisht kohëve të fundit kemi shumë raste të raportuara edhe gjithmonë organizatat edhe organet e shtetit tonë bëjnë thirrje që ta raportojnë dhunën, të telefonojnë. Ka organizatat të ndryshme që merren dhe i kushtojnë vëmendje, i kushtojnë kohë kushdo që mund të ketë pranuar një lloj të dhunës. Ato kanë një adresë ku të adresohen dhe patjetër që do të trajtohen deri në nivelin më serioz të mundshëm nga shteti jonë, por edhe organizatat e tjera. Në fakt, kam pak emocione, se dua të ndalim një pjesë shumë interesante. Gjatë javës kaluar, Saranda ka dhënë një intervistë në një show televiziv, ku ka marrë reagimet të ndryshme, si nga shoqëria. Si ku për dëmë ndalë. Kam emocione dhënë. Si nga shoqëria, por edhe nga familjarët e saj. E kjo letër, Sara, që mu ma dhënë, nuk është për mu. Është nga dikush që ti e donë shumë dhe ka dërguar atë për ty. Nga? Më kanë thënë që ta lexoj. Okay. Nëse ke dëshirë, me lexu. Po fillimisht... Unë nuk po kuptoj që më ndohë. Mundeni? A jemi të gjyru, apo? Po, jemi të gjyru. Okay, a i kom ditë lindje nësatë. Është një surpriz prej motrës. Prej? Lores, motrës. Është një surpriz prej motrës.
Faleminderit shumë. Pse në emision, o vlla. Sa ashtu ka dasht. Okej. Okay. Nuk u dasht, gjerim. Tash sart po e lexoj letrën. Okej. A më me fillu? Po. Okej. Unë e di sa emocionale je, kështu që po e lexoj unë. Edhe e di që s'mundesh me lexu. Haj Sarand. Motra jone e vogël. Së pari të urojmë nga zemra studion e re. Dhe shpresojmë dhe urojmë që ti të kesh musafirët më të mirë e më të dobishëm për popullin tonë. Urime motër. Paq gjithmonë suksese, e shëndet, e shëndet. Jemi me fat që të kemi motër. Dua të të kërkoj falje, që ne kur s'po mundemi me qenë afër teje, kur ti feston sukseset e tua. Njëra pas tjetrës. Ti nuk e ndjek vetëm karjerën të ndesizon, por edhe detyrën e nanës e krye me angazhimin intenziv. Lumi Nili e lumi që të kanë nanë. Të falenderojmë që prinderit nuk i lën anash asnjëherë. Gjë që nuk është vetëm detyre jotja. Por ja që ne e zgjodhëm rrugën e gurbetit dhe rallë mundemi minda gëzimet e hidhrimet së bashko. Por e falenderojmë Zotin që jemi shëndosh. Të puthim nga lartë, vazhdo të jesh kështu si je, ti e busteshja që ka emrin Sarand. Po të përqafë në emrë të motrës. Okej. Keshëm vazhdu me diçka tjetër. E pramesh, jemi rikëtyr në rubrikën Magjekët, ku ju kemi premtuar që të ju sjellim fëmijë të talentuar dhe të zgjuar dhe me aftësi shumë të veçanta të tyre. E sot unë kam një mik shumë të simpatik, të lezetshëm, është Muslim Vojvoda nga Skënderaj. Hello Muslim, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhe në familja jonë. Po. Po, a e gëzushëm që të kom thira jo? Po, jo gëzushëm. Që sa sëmë këj pa? Se ka 5 muaj. Që 5 muaj si në taku. Okej, okay, Muslim, nasët këna me folë, se unë e di që ti shumë mirë edhe në gjuhën angleze, apo? Aha. Që shekim su? Prej babi tanë, prej telefonit. Prej telefonit e prej babi tanë. Qysh e ke mësu prej babit Kalzana? Qka të ka mësu babi? Kër jam kom ka 2 vjetë. Okej, okay. Kër jam kom 2 vjetë? E ke mësu anglishtën. Kër jam kom 2 vjetë, e ke mësu anglishtën prej babit tam. Okej, okay. Masë ande ke fillu me përdor telefonin? Po. Edhe, aty qka ke bo? Tjetër kom lumë me vlaznit e tamët. Me vlaznit e tu ke lujt në telefon edhe ke mësu gjonë anglisht, apo? Po. Apo na full diçka me na tregu për shembull cilën lojë ti e luan më shumë? Aha. Okej, okay, hajt tregona. For example, like you know, like I play Roblox, stuff like this. Okej, okay, pra për shembull unë e luaj Roblox, është një lojë. Hajde më po përkthej Muslim. Falte. Yeah, for example, like I play Roblox, you know, it's like a game. Oh. It's a game where you confront people, have fun. Pra Roblox është një lojë që i takon njerëzit edhe luajnë së bashku. Okej, okay. Që sa kohë e luan ti këtë lojë, Roblox? You know, I play a lot of times. Okej, okay, po folim shqip tash, anglisht. Qysh ki qef ma shumë? Vëllë, nga anglisht kam. Anglisht ki qef ma shumë? Ja. Okej, okay. Anë dëgjon muzikë? Po. Muzikë më shumë në gjuhën angleze apo shqipe? Well, I listen to songs that are in English. Okej, okay, ndëgjon më shumë këngë që janë në gjuhën angleze. Okej, okay, ti din shumë mirë edhe me bo rap, apo? Yeah. Edhe të pëlqen shumë me bo rap. Yep. Ku e ke mësu ti rap me bo? Qysh e ke mësu? I learned it from YouTube. E ke mësu prej YouTube-ës, okej? Okay? A ki qef me bo freestyle, a ki qef me ta shkru tekstin? Freestyle. Apo na bën diçka freestyle? 2, 1 I wanna be a rapper every day cause I wanna just rap every day cause you know I like friends every day cause I love Roblox every day. I'm just gonna be a YouTuber one day cause I wanna have a million subscribers. Wow, a million subscribers, bravo. Oh. Bravo, okej. Okay. Kjo ke freestyle apo?
Yeah, that was freestyle. A, po ma ba një freestyle për mu? Edhe për familia jonë, për kanal të e? Hajt. Well, really want me to do that? Që kjarë sot me do një gjithem edhe kjarë një mision. Oh. Oh, okay, hajt. Me and Shetrith are so much friends because I want to be just friends all day with everything. Because Shetrith is my most friend every day and we had some fun every day. We had some fun every day because I'm going to be just rapping every day because I'm going to be having fun with my dad and stuff like this. Bravo! Oh, pa apo ban daba? Hajde, një, dë, jo, bashk. Një, dë, tre. Dhe. Bravo. Muslim. Ti e din edhe një poezi apo? What? A e din edhe një vjersh? What? Një vjersh? Ja. A e din vjershën e Adem Jashari? Vjershën e Adem Jashari? Adem Jashari! Tim legendar i trekaj bëtës se jemi shqiptar. Tim betrimba lindja e Adem Jasharit me 28 në tyrë u që ka në shpalli! High five! Bye, bro! Okay. Wait, what's shot onto my back? Okay, është mikrofoni. Muslim është mikrofoni. Okay, apo na tregon edhe pak se ti edhe, edhe në shpe me vllaznitë tu fol gjuhën angleze, apo? Ai din krejt se ti ati e ma i zgjut atë. Ai din edhe ata gjuhën angleze? Po. Sa vllazër i ki? Dy. Qysh i kanë emrat, përshëndetje. Njënë e ko amri Liman, njënë i Ledri. Ledri. Cëllën e do ma shumë? Ledrin. Ledrin e do ma shumë, pse? A i kështu më bjen uj, edhe kënerë më bjen sene, qështu? Kënerë më bjen sene. A po, a për që ato e do ma shumë? Po? A jo vlovi me dist. A? He's the middle, bro. Ledri është vlovi me distet. Ledri është vlovi i disit, pra. E ti je mai vogli, apo? Po. Okej. Okay. Për që ata jo me jam vlovi i tret. Oh. Okej. Okay. Jam the third brother. You are the third brother. Yeah. Okej. Okay. Në cilën shkollë shkon? Në shkollë Ahmed Alia. Qysh edhe njerë? Bërtit shkoll... letnin edhe ata që përna shikojnë? Në shkollë Ahmed Alia. Ahmed Alia. Okej. Okay. Në cilën klasë je? Dytën. Dytën. Apo mëson? Po. Cëla lëndë për të pëlqenë masë shumë ti? Mësë tu i gjuë angleze? Oke, okay, gjuë angleze, pra hajt. Po, gjuë angleze. Oke. You got it right, bro. High five! High five! A mundesh me thonë, familia jonë ju dua shumë po anglisht? My family, I love you so much. My family, I love you. Oke, Muslim. Përveç kongës, ti edhe në tabletin tonë, që i ki tabletin, unë e këm pa qëpar tablet i ki bo do lujna shumë të mëdhaja që kanë këshyre dhe krejt shukët e tu me të arrit ty që aty ku i kim li, apo? Me të kalu në cilin nivellje në atë lujen që po e lujnë ti? Nivellin? Level. Ja. Oke, apo na të rëgon pak? Të leveli në zëtë jam. Okej, okay. Që sa e lunë ti qatë lojë? Në lujë kështu ka një ditë. Ka një tonë ditën, apo vesh? Tonë ditën. Tonë ditën, të pëlqenë me lujë? Ja. Okej, okay. E Ledri a lunë? Po, lunë bashkë me mu. Në Roblox e lunë bashkë me mu. Në kam qëkë ato, kështu e bona friend. Okej, okay, e ti bo friend. Apo na të regojnë pak edhe pak ma ti për muzikë, pra se na përdojnë me të po tisa i talentumje, qështë ti bën muzikë shumë. Rap. Me bo rap për televizionin tonë, për kanal 10. Okej. Okay. Go. I'm gonna be around every day because I'm gonna be preaching every day because I'm gonna just be hugging my dad every day because I love my family so much. Okay, apo na të regon tash cili këngëtor ty të pëlqen mas shumë ty? Unë pëlqen një që i ko 3X-a, 3. E ko e vrim XXX Tentacion. Wow, edhe ti e ndje muzikën e ti? Ja, edhe pëlqen. A i din do një këngë të ti? Ja.
Haide, apă n-aș Și mică, și chică, nervis mânar, te la nu mă mă plâș în călăvam, oh no, spăr de chiar abiu mă măr, sur oane daia, ui, căs mă sur oane daia, nu na raia, am mă sfer raia, am să flipin taia, so, so, what you say, feeling good, I'm feeling great, tired of the hate, tired of the old hate, cause I'm just stacking cheese on all my plates. Wow. Ok, Deb. High five, Adam. Hai, Dania. Ok. Ni muslimi është një mrekulli. Vetëm, sa vjet që? Tregoj publikut sa vjet që. Unë jam 8 vjet. 8 vjeqar. 8 vjeqar. Edhe, që sa vjet ti flet anglisht? Shtu ka 7 vjet. Po. Që 7 vjet. Pra, do më thonë prej fillimit. Muslimin nuk e ka ndonjë familjar jashtë në shtetet që folin gjuhën angleze, pra e ka mësuar në tabletin e tij dhe me babin e tij. Unë uroj që fëmijë të zgjuar të kemi shpesh në emisionin tonë edhe uroj që muslimin ta takojmë prap me këngë të tij, apo? See you. Përshëndetje edhe miqtë tuaj dhe vllaznit edhe krejt. Se po shkojmë tash. Okay, well, now we're going to go home. Okay, tash po shkon në shtëpi muslimi. Pra, pas kësaj rubrike, unë ju paralajmëroj me këshillat e vlerave ushqyese nga e urta. Përshëndetje miqtë emisionit Familja Jonë. Sot nga Poliklinika Endomedika dhe të folim për një temë të re. Është fjala për arat. Arat që janë shumë të zakonshme, shumë të përdishme, po shumë me efekte shëndetësore të mira. Arat janë acide yndyrore të pangopura të cilat kanë në përmbajtje edhe acid alfa-linoleik. Janë shumë të shëndetshme dhe kanë vetite shumë fishta për shëndetin tonë. Vetite arave janë të shumë fishta, kanë veti antioksidante, janë anti-inflamatore, mbrojnë trurin për kujtesë. Janë burim shumë i mirë i omega 3, mbrojnë zorët. Dhe me thonë se një zorë e shëndetshme është për një trup apo shëndet të mirë. Ndërveti tjera është për ulljen e rezikun për smundje të caktuarat, dhe me thonë si smundja kancerit për lojet të caktuarat të kancerit. Po ashtu ka veti pozitive edhe për smundjen e tensionit, ullë yndyrë në aftën gjak, po ashtu edhe për diabetin, sepse diabeti është ndërlidhur me edhe të diabeti tip 2 kemi të ndërlidhje, do me thonë, edhe me shtimin në pesh, pacienta që janë bi pesh apo obez, kanë gjasa më të larta për diabet, kështu që kolesteroli në mënyrën e saj për shkak të ulljes së peshës, ndihmon edhe ulljen e smundjes së diabetit. Po ashtu në studime të shumta, është parë që ndihmon edhe për shëndetin riprodhus të meshkujt, ullë yndyrnat e këqia në gjak, mbron në trurin dhe vetit e saj janë të shumë të ndër tjera është po ashtu mbështet për shëndetin riprodhus tek meshkujt, mbron trurin, ndihmon në plakje të shëndetshme dhe ullë yndyrnat e këqia në gjak. Konsumimi rregullt i arave ndihmon neve për shëndetin tonë për një jetë më të shëndetshme, kështu që ajo është shumë lehtë e qatshme dhe mund të konsumohet e vetme deri në 4 ora në ditë apo të përzihet me ndonjë smoothie, me ndonjë tërshër me kos apo me ushqime të tjera. Kaç kishim për këtë javë në lidhje me arat. Shihemi javën që vjen me tema të reja. Miruparshim. Të dashur miqtë të emisionit Familja Jonë, ju falenderoj shumë që prej orës 5 deri në këtë moment e keni qëndruar së bashku me Familja Jonë. E po gjatë emisionit ishte edhe një befasi që është përgatitur për mua nga stafi dhe motra ime, e cila nuk e di me thonë fatkeqësisht ose fatmirësisht për shkak situatës në cilën po jetojmë, por ajo nuk jeton në Kosovë dhe jeton shumë larg neve, jo vetëm ajo, por shumë bashkëdhjetar, shumë motra vëllezër jetojnë në Perëndim dhe kjo është emocioni më i madh që ne mund të përjetojmë sa komunikojmë me ta. Fatmirësisht që kemi
takimet virtuale me familjarët tanë, të cilët i bëjmë në suaza ditore dhe çmallemi, pavarësisht kësaj ai malli fizik për të përçafuar gjithmonë na mungon dhe është gjithmonë këtu në krahrorin tonë, në zemrën tonë. Unë falenderoj shumë motrën tëm për këtë befasi që është kujdes së bashku me 20 veta staf, me më pak ka njëk prej meje. Tash i kuptova krejt detajet dhe krejt sekuencat që unë nuk kam ujt me i dalu rrugës gjatë përgatitjes së befasive. Unë veç di me thonë që motra është bekim edhe lumaj kush ka motër është si gjysma jote tjetër. Falenderoj shumë këtë stafet, falenderoj shumë Shëndrit edhe falenderoj shumë motrës time, cilën e përshëndes edhe e du shumë. Pa dyshim që edhe ne Saraj përshëndesim shumë motrën, e cila ka sjell një mesaj shumë, shumë emocional edhe unë vetë u drëth shë atu e lezu u letrën. Ta shumë qëtësu. E bile edhe unë deshtam i përshëndet motrën të emë, se ma si... Krejt motrën i përshëndesim. Janë shumë mirë edhe i përshëndes, po pa dyshim që ne nuk do të ndahemi pa i përshëndetur edhe partnerët e emisionit tonë është Buka Tonës, është Natura Terapi, Qumshtoria Vita, si dhe Fabrika e Mobiljeve Graniti. Për të qenë në hap me të gjitha informatat dhe të dhëna tona, atëherë ju duhet të na ndiqni në të gjitha rrjetet tona sociale, në Facebook, Instagram, po ashtu edhe videot. E këti emisioni mund t'i gjeni në faqen zyrtare në kanalin YouTube, është Familja Jonë. Deri në javën e ardhshme, unë edhe Sara, ju përshëndesim nga kjo studio, ka që bukur. Mirëmëngjes. Familia jonë mundësohet nga Fabrika e Mobileve Graniti, Natura Terapi, Buka Tonos dhe Qumshtoria Vita. Me dashuri, Graniti, Kitchen and Furniture. Ju mundojnë problemet me urinimin e shpesht? Zgjoheni natën 2-3 apo më shumë herë, dhe nga një herë një rrjedhe fort e urinës duket më shumë si një pikim i mërzitshëm ose i dhimbshëm? Mos u dëshpëroni. Bashkohuni me 10 mira përdorues të kënaqur që kanë zgjidhur problemet e tyre të prostatës me ndihmën e Prostatol Complex. Zgjidhja më e mirë, 100% natyrale me 7 përbërës aktiv për zvoglimin e provuar të frekuencës së urinimit, zbrazjen e lehtë dhe pa dhimbje të fshikëzës dhe mbrojtjen e prostatës. Të ushqyerit të shëndetshëm tek personat me diabet mund të jetë një sfide përditshme për shkak se duhet hequr dorë nga shumë lloje të ushqimeve për të mbajtur nën kontroll nivelin e sheqerit në gjak. Fal teknologjisë së patentuar dhe recetës unike të bukës Tonus, personat me diabet mund të shijojnë bukë aromatike dhe të shëndetshme çdo ditë. Buka Tonus nuk përmban miell, por vetëm 100% drithëra të plotë. Është buka e vetme në treg, e cila përgatitet nga kokrat e plota të grurit të mbirë. Buka Tonus përmban oligoelemente, të cilat ndihmojnë në mbrojtjen dhe përmirësimin e shëndetit. Përmban sasi të mëdha hekuri, kalciumi, acidi folik, vitamin B dhe magnez, të cilat janë shumë të rëndësishme në metabolizmin e sheqerit. Përmban dhe vitamin E, i cili është një antioksidant i fuqishëm dhe thelbësor për shëndetin e lëkurës dhe ngadalësimin e plakjes. Buka Tonus është e pasur me fibra dhe proteina, andaj është superiore ndaj bukëve të rafinuara, të përpunuara, siç është buka e bardhë dhe shumë lloje tjera të bukëve të cilat janë të dëmshme për personat me diabet. Me bukën Tonus, ju do të shijoni vaktin tuaj të preferuar, duke jetuar shëndetshëm çdo ditë. Hej, a po doni msafir? Qel, që e veç pak venin? E kjo veç pak qatë gotë. Ljargo prej rrugës atë pjatë. Bënja venin që aty nga të pitës. Vita Ajran, tani edhe në paketë e 1 litrsh. Me safiri që nuk mungon kur.